Grupi tjetër, Franca, Senegali, Iraku dhe Norvegjia. Norvegjia rrezik, ish nis me 200 km, 300 kg peshk, mish peshku ish nis. Po. Po. Edhe ishte një koment të kthehen me 200 kg, se s'kanë me nejtë edhe shumë atje. Unë i sugjeroj atij ekonomistit mi hedhë sytë ka ky grupi. Mu fokusu kënena. Prof, a është grupi ferrit ky, apo dihet edhe këtu? Jo, edhe këtu dihet, por tham, gjithmonë befasi. Edhe ky është një grup ku mundet me u shkaktu befasia. Norvegjia ose Iraku me befasu Francën edhe Senegalin, përndryshe favorit janë Franca dhe Senegali. Dy kombëtare janë bashkë, Franca, Senegali. Po, shumë senegalez janë në Francë. Janë në Francë. Që që ato Norvegjia si ekipi norvegjez Bodo Glimt ka bërë surprizë në kampionatin ose në Ligën e Kampionëve, por si kombëtare nuk besoj që më. Ka poshtë Interin e njërit prej personave që janë pranishëm në studio këtu. Vazhdo te grupi tjetër. Grupi tjetër është... Pasha i ka e ndeshje. Grupi J, Argentina, Algeria, Austria dhe Jordania. E, këtu du të pak të një smet.